Kryebashkiaku i arrestuar i Tiranës, Erion Veliaj, ka kërkuar sërish ndryshim të masës së sigurisë. 24 shkurti është saktuar nga gjyqtarja e gjykatës së apelit në Ertila, Kosova, për mbajtjen e seancës për shqyrtimin e ankimimit, ku pretendohet se kryebashkiaku i arrestuar nuk plotëson kushtet për të mbajtur në parakurgim. Por lind pyetja: çfarë ka ndryshuar që Erion Veliaj të lirohet nga qelia ku ndodhet prej më shumë se një viti, për shkak se ndaj tij rëndojnë 13 akuza për 5 vepra të rënda penale? Fushatat kundër prokurorisë së posaçme dhe drejtësisë vazhdojnë po njësoj, sulmet mediatike nga ana e njerëzve të tij po ashtu. Pra, asgjë nuk ka ndryshuar nga koha kur kryebashkiaku i arrestuar i Tiranës urdhëronte sulme, shpifje, fyerje dhe akuza ndaj prokurorëve apo gjyqtarëve. Gjithashtu nga ana e tij nuk ka pasur asnjë pendesë apo ndjesë publike. Erion Veliaj u arrestua në 10 shkurt të vitit 2025. Mbi të rëndojnë akuza për vepra penale si shpërdorim detyve, pastrimi produkteve të veprës penale, korrupsion, mosdeklarimi pasurisë dhe futja e sendeve të ndaluara në qeli. Vepra këto që kanë parashikime ligjore nga 5 deri në 15 vite burg. Theksojmë se Veliaj është futur në burg sepse prishte provat, këto të provuara nga hetimet e kryera. Këtë fakt, Spaku e ka kapur në përgjime, është e vërtetuar dhe e faktuar. Nuk ka fakte dhe prova lehtësuese për të liruar Erion Veliajin. Jemi në të njëjtat fakte dhe prova, jemi në të njëjtën situatë. Ndërkohë ndaj tij ka edhe një çështje të dytë nën hetim. Ndërkohë, më 9 shkurt, gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar vendosi që të kalojë për gjykim çështjen në ngarkim të kryebashkiakut të arrestuar të Tiranës, Erion Veliaj.